e ca të dorës dytë. Po më e rëndësishme është fakti që duke ruajtur këtë sistem, duke ndarë Shqipërinë në këto 12 çifligje elektorale, i fituari i madh është Edi Rama, i cili vetëm prej këtij sistemi garanton në tavolin më së paku 6 mandate. Nuk mjaftojnë patronazhistët, nuk mjafton administrata, nuk mjafton buxheti i shtetit, por i duhet dhënë, e duhet ndihmuar Edi Rama që të hyjë procesin zgjedhor edhe me 6 mandate në tavolin. E pra, ky është primi në fakt që kërkonte ta ruante përfaqësuesi maxhorancës, Damian Gjiknuri, Edi Rama. Oferta jonë për ta bërë Shqipërinë një zonë zgjedhore jo vetëm që garantonte barazinë e votës, por i ishte mundësinë Edi Ramës që të mos kishte në tavolin primin 6 mandate në tavolin. Së treti, mohimi i listave të hapura. Me sa duket, ky është thelbi i refuzimit nga ana e maxhorancës, por dhe deputetëve të tjerë të cilët kontribuan për ta dështuar reformën zgjedhore. Të mohosh listat e hapura do të thotë të kesh frikë nga qytetarët. Po që kuptim ka një parlament? Që kuptim ka lufta politike në parlament që mund të bëjnë deputetët? Përsa ko që kanë frikë të përballen e t'japin llogari me shqiptarët? Që kuptim ka të mbash qëndrime parimore e të godasësh ligje, apo të bësh dhe komisione hetimore, po doni ju, nëse nuk i bën ato në interes të qytetarëve, të cilët për shkak të kësaj lufte parimore, do duhet të të shpërblejnë. Dhe të të shpërblejnë me sistemin e listave të hapura. U deputeti zgjidhet ai i cili merr një vot më tepër, dhe një vot më tepër nga publiku e merr ai deputet, ai grupim politik i cili ka bërë një luftë të ndeshme dhe të sinqertë në interes të shqiptarëve. Për sa kohë që është bërë gjithçka për të mbrojtur listat e mbyllura të pazarit Rama Berisha, Berisha Rama të 2008-s, si por rinovohet edhe tani, do të thotë që është hipokrite gjithçka, një parlament i cili ka frikë nga vota e qytetarëve. Es mjafton kjo, o me sa duket, do të jetë edhe një sakrificë tjetër. Do të ketë edhe një teror tjetër. Është ligji i dekriminalizimit. Me propozimet e sjella nga ana e Partisë Socialiste, të cilat nuk ishin asnjë shans të kalonin në Komisionin e Reformës Zgjedhore, për shkak të votës që opozita kishte, tashmë ka mundësinë që duke peshkuar andej këndej deputet, të mund të bëjë dhe ndryshime në ligjin e dekriminalizimit, pa të rifuse edhe një herë të gjithë individët që dikur janë anatemuar dhe janë larguar nga politika, janë larguar nga parlamenti, janë larguar nga pushteti vendor për shkak të rekordeve kriminale. E ky është një shkallëmim i një arritje, ndoshta arritjeve më të mëdha që opozita e këtyre 10 viteve ka pasur. Ndaj, për këto arsye, qëndrimi i Partisë Demokratike sot ishte i tillë. Të shihte e të vëzhgonte me hidhërim frutet e asaj marrëveshje, qoftë në Komisionin e Ligjeve, sot, apo në komisionet e tjera, të cilët të vetëm një gjë nuk prekën pikërisht këtë lloj marrëveshje. Ishte e udhës sot që të paktën në Komisionin e Ligjeve të kërkohej. Cila është kjo platformë? Cili është kjo mekanizëm? Cila është kjo kompetencë që opozita ka për të garantuar së pari listët e hapura, nëse po, për të garantuar Shqipërinë një zonë, për t'ia hequr primin Ramës 6 mandate që merr tavolin, cili është mekanizmi që garanton sot për ta bërë efektive pasi viti votën e diasporës, cili është mekanizmi për ta ruajtur të paprekur ligjin e dekriminalizimit. Asgjë s'ndodhi, ndaj është detyra e Partisë Demokratike që vetëm qëndroj fort në të gjitha këto çështje që janë në interes të publikut për t'i çuar deri në fund, po t'i bëj thirrje të gjitha flukseve, partive politike, grupimeve të cilat duan një demokraci funksionale e cila është në duar të qytetarve ta çojë deri në fund këtë luftë. Dhe këtë do të bëjmë gjatë gjithë kësaj kohe. Faleminderit.